الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كبيرا اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا وأصلح لنا آخرتنا التي إليها معادنا وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا اللهم واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير واجعل الموت راحة لنا من كل شر اللهم إنا نسألك فعل الخيرات وترك المنكرات وحب المساكين وإذا أردت بقوم فتنة فاقبضنا إليك غير مفتونين اللهم اجعلنا ممن قال فيهم نبيك صلى الله عليه وسلم ما اجتمع قوم في بيت من بيوت الله يتلون كتاب الله أو يتدارسونه فيما بينهم أو يذكرون الله عز وجل إلا نزلت عليهم السكينة وغشيتهم الرحمة وحفتهم الملائكة وذكرهم الله في من عنده Me emrin e Allahut të gjithë mëshirshmit, mëshiruesit. Falënderimet e takojnë Allahut Zotit, krijuesit të botrave, mirësitë dhe bekimet e tij qofshin mbi dashurin e tij dhe dërguarin e tij Muhammedin sallallahu alaihi wasallam dhe mbi të gjithë besimtarët dhe besimtarët që ndjekin dhe pasojnë rrugën e tij deri në ditën e gjykimit. Allahu xhela xhelalu i lutemi duke thënë: O Allahu Zot i gjithësisë, ne prej teje o Zot kërkojmë xhenetin. Sa të jemi gjallë në mundëso që të punojmë dhe të veprojmë dhe të cilemi, ashtu si që ka hi e banorëve të gjenetit. O Allah, në ruaj nga zari gjenemit, sa të jemi gjallë o Zot, në mundëso që të ruemi nga çdo gjë që mund bëhet sebeb për të dënuar në zarin e gjenemit, prej fjalëve, prej veprave apo prej sjelljeve. Allahu xhelaluhu i lutem duke thënë, O Allah, na e forcoj imanin, besimin tonë. O Allah, o Zot i gjithësis, na e rregullo punë të botës tjetër. O Allah, o Zot i gjithësis, Në rregullo punë të kësaj bote, o Allahu Zotë i gjithësisë, bëj jetën tonë shkak dhe sebeb që të na shtohen sevapet dhe të mirat, o Allahu Zotë i gjithësisë, bëj vdekjen tonë shkak dhe sebeb që me vdekjen tonë përfundojnë mëkatet dhe gjunahet. I lutem Zotë Xhelle Xhelaluhu që të jemi të gjithë pa përjashtim, për atyre njerëzve për cilët Muhamedi sallallahu alaihi wasallam ka përgëzuar duke thënë, sa herë që një grup njerëzish mblidhen në një shtëpi për shtëpive të Zotit, siç po bëjmë ne sot, për të përmendur emrin e Allahut ose për të lexuar Kur'anin, mëshira e Allahut do të derdhet mbi ta. Allahu na mëshiroft. Do të përjetojnë qetësi shpirtërore, i lutem Zotit na qetësoj zemrat dhe shpirtrat. Do të rrethohen nga melajket e Zotit, lus Allahun që bashkë me ne të jenë dhe melajket e tij e Zotit do t'i përmend atje ku është ai. Lus Allahun që të jemi të gjithë pa përjashtim, për aty në njerëzve që Zoti në këto momente i përmend atje ku është ai. Amin. Ka thënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam Dhe kur çohen këta njerëz nga këto takime dhe tubime, dikush nga qielli thret, çohuni se Zoti ju ka falë gjunahet, gjitha të këqija që i keni pas, Allahu ka kthyn sevapin. Lut Zotin që të jemi ne për këtyre njerëzve të gjithë pa përjashtim. Amin. Merret njeriu me rregullimin e njeriu është puna më e vështirë, po edhe sevapi është shumë i madh. Për këtë arsye dhe njerëzit më të mirë që ka parë faqja e dheut janë pejgamberët e Zotit, sepse janë marrë me njeriu rregullimin dhe përsosjen e njeriu. Sepse faktikisht njeriu është krijesa e përzgjedhur e Zotit në këtë botë, cili i është vënë shërbim gjithçka. E nëse njeriu rregullohet, rregullohet gjithçka. E nëse njeriu prishet, prishet gjithçka. Për këtë arsye dhe puna e pejgamberëve është puna më e vështirë. Për këtë arsye dhe pejgamberët kanë shpërblimin më të madh, sepse merren me njeriu, me rregullimin e njeriu. Babai ndoshta dështon në edukimin e fëmijës së tij, i del prej durrës. Ndoshta një drejtuesi në një punë të caktuar i del situata jashtë kontrollit.
Por kur bëhet fjalë për një pejgamber, i cili ka një barë shumë të madhe mbi supe, rregullimin e gjithë njerëzimit, siç është rasti i profetit fundit Muhamedit sallallahu alajhi wasallam. Puna është shumë e vështirë. E rëndë. Sepse pejgamberi ka dy detyra. Detyra e parë është që t'i njohë njerëzit me Zotin, t'i afrojë njerëzit ke Zoti, t'i tregojë njerëzit se kush është rruga e Zotit, dhe kjo është pjesa e parë. Dhe pjesa e dytë, rregullimin e njerëzit. Për sosjen e njerëzit. Për një njeri i cili fillon të krijojë kontakte me Zotin dhe raporte me Zotin, ai faktikisht duhet të jetë njëri i mirë. Duhet të jetë njëri i pastër, duhet të jetë njëri i dëlir. Dhe kjo ka qenë puna e pejgamberëve të Zotit, të gjithë dhe pa përjashtim, sidomos profetit fundit, Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Pse themi sidomos profetit fundit? Sepse ne nuk kemi në dorë mënyrën se si profetet e tjerë e kanë arritë këtë detyrë të shenjtë, sepse çdo gjë është dukur. Nëse në rastin e profetit fundit, Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, ne kemi të ruajtur çdo gjë, kemi të ruajtur librin e Zotit dhe kemi të ruajtur traditën profetike, e cila na mëson se si vetë profeti i Zotit sallallahu alaihi wasallam ka arrit faktikisht që të edukoj njerëzit, të përsos njerëzit, të bëj njerëzit të mirë në raportet me Zotin Xhelel Xhelaluhu, të pastër në raportet me Zotin Xhelel Xhelaluhu, po pse jo edhe me krijesat e Zotit Xhelel Xhelaluhu. Për këtë arsye nxënësit që kanë kaluar në dorën e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam janë nxënës që s'përsëriten kurrë. Ne i themi nxënës kështu në mënyrë alegorike dhe metaforike, por faktikisht ata kanë qenë bashkëkohësit e profetit fundit, njerëz të cilët nuk i përsërit më historia e njerëzimit. Absolutisht. Sepse ai që i ka edukuar kishte kontakt me Zotin Xhelel Xhelaluhu. E si pasoi kanë dalë njerëz që ndoshta po të lexosh sot jetën në njërit për tyre, duket vetja se po lexon në prall. Vallë të jetë njëri ky për shembull. Edhe më të vërtetë o vëllezër, ka mbet për shembull jeta e Abubekrit, ka mbet jeta e Omerit, ka mbet jeta e Osmanit, jeta e Aliut, jeta e Talha ibn Ubejdillahit, jeta e Abdullah ibn Mesudit, jeta e Abdullah ibn Omerit, si diçka që për Zotin e Madh, kur e lexon njëri merr hapet librin, merr dhe lexo. Duket sikur s'ket bësh me njerëz. Njerëz me të vërtet të rregulluar, të përmirësuar dhe të lirësuar. Sepse normalisht të kesh mësues Muhamedit sallallahu alajhi wasallam, e mos thjesht i edukuar ashtu siç duhet, s'ndodh kjo punë. Megjithatë, prap detyra ka qenë e vështirë. Saqë deri në fund jetës së tij pejgamberi i Zotit jep të këshilla. Në shtratin e vdekjes, jep të këshilla dhe porosi. Që nuk kupton, sa mirë kështë kuptuar profetit sasem, amanetin që i kështë e lonë Zoti mbi supe, po që nuk kupton edhe vështirësin që ka dhe barë në rëndë që ka kjo punë dhe kjo detyrë. Gjdo musliman është më këmbë si profetit sasem. Gjdo musliman është në këmbë të pejgamberi sasem, tokë. O do të bëhet se bëhet për mirë, për dikë ta udhëzoj, ta orientoj, ose për ndryshe do të jetë një, si më thënë, rrezatim ose reflektim i devijimit të dikujt, Allahu na ruaj. Për këtë arsye, ne jetojmë për vetë tona, po, ne jetojmë për vetë tona, mirë po, nuk e kemi më këtë komoditet për kohën që jetojmë. Nuk jetojmë më vetëm për vetë tona, ne jetojmë edhe për të tjerët. Ndoshta deri dje kur nuk ishim musliman, jetojshim vetëm për vetët tona. Nërsa sot harroje, nuk jeton më vetëm për vetën tate, ti jeton edhe për banorët e lagjës, ti jeton edhe për lagjën, për banorët e pallatit, ti jeton edhe për lagjën, ti jeton edhe për katunin tatë, ti jeton edhe për qytetin tatë. Ke dy jetë, një jetë jetën tate dhe një jetë që njerëzit shohin të këti. Tashmë si një musliman, tashmë si njëri cili i përkushtohet fesë. Thuaj sa dush, dhe ore, nuk jam unë islami. Thuaj sa dush, ato të këti shofin islamin. Ata duan që të këti të shofin islamin. Ti thuaj sa dush, ore, nuk jam unë islami. Islami është diçka tjetër, unë jam gjunafqar, më katar, jo, ato të këti shofin islamin. Për këta rësullet dhe ne themi që dhlirësimi dhe pastrimi dhe regullimi
i njeriut është domosdoshmëri për ne i herë në radhë parë, sepse nëse duam të jemi tamam musliman të mirë, pa tjetër që duhet të jemi të lirë, pa tjetër duhet me qenë pastor, orë me Zotin, okej, duhet me qenë mirë, pa edhe vetë si njeri duhet me qenë i mirë, vetë si njeri duhet me qenë i pastor, se je musliman, musliman e faktikisht kështu duhet të jetë, me Zotin mirë, pa edhe vetë a i tjetë i mirë, orë natyrë, duhet me qenë robi mirë, duhet me qenë i pastor, duhet me qenë i këthjelët, mos me pas askush merak të këti dhe të këshillat e tuja, se je musliman. Ti në kupton një njëri cili falet Zotit 5 herë në ditë. Ti në kupton njëri cili agjeron një muaj. Ti në kupton njëri cili lexon Kur'anin. Ti në kupton njëri cili përmend Zotin. Po këto janë faktikisht. Këto janë vërteta. Për këtë arsye edhe pejgamberët e Zotit, xhel xhelaluhu, flasim për rastin e profetit fundit sasem, kanë punuar shumë pikrisht në rregullimin e njerëzit. Dhe po të shofë është ti për shemë për pejgamberin sallallahu alajhi wasallam, mësë shumë ti që i mëshon në këshillat e ti dhe në porosit e ti, ku derdhen këshillat dhe porosit e ti, ke zemra një jilë. Që do të të regullimi e zemrës, përmjërsimi e zemrës, i jep një jilë të sukses njët. Problemet me zemrën, si do që ti ketë muskut, si do që ti jeti fryrë, po e pati zemrën me probleme, si bëndo bi. Asë gjo nuk bëndo bi, për pati njëri problem me zemrën. Po kështu edhe me iman, është njëta situatë, që ose ka problem me zemrën, është problem shumë i madhë. Si shta pejgamberi i Zotit, se me la, u inë në fil gjese dhe mundra, i dha salahat, salah al gjese dhe kullu, i dha fesedet, fesedet al gjese dhe kullu, e la vahij el kalb. është dishkata që quatë zemrë, po rregullo, rregullohet gjithçka, po prish, prishet gjithçka. Dhe tha, inna masumi el qalbu qalban li shiddati taqallubihi. Ka marrë tha zemra këtë emër se gjithmonë është në lëvizje të vazhdueshme. Fizikisht dhe shpirtërisht. Ë? Fizikisht pushon zemrën një herë, po pushoj o je ke kardiologjia, ose je ke varrezat e tufinës ose të sharrës, fizikisht. Edhe me iman, po pushoj, do të thotë se bjerë një ju dëmtohet shumë. Për këtë arsye edhe muslimani duhet punoj vazhdimisht që zemrën ta maj, për herë, një jetë edhe në punë, jo vetëm një jetë edhe në punë, po vazhdimisht punoj me të që tjetë në ritmet më të mjatë mundshme, tjetë mes 60-s dhe 70-s, fizikisht, po edhe me iman. Ne sot, insha Allah, do të nisim një natyrë këtë të remësimesh, që ka të bëjë direkt me zemrën, operacion zemrë. Do të mërëmi me zemrën dhe me problemet e zemrës. Nëse kemi fol gjatë ligjëratave të kalume, gjërat për gjithshme, insha Allah, do të futemi direkt në punë. Lusë Allahun e madhë, Zotin e gjithësis, që në ndimoj që dalim me sukses. Lusë Allahun e madhë që unë që flasi pari në këtë mësime, përfitoj për vete, e dali këj operacion në radhë partë e kunë me sukses, pastaj të gjithë lezët dhe motrat që i marrin këtë mësime këtu, direkt tani, apo do t'i marrin me vonë në përmjet internetit, në përmjet YouTube-it, apo në përmjet Facebook-ut. Lusë Allahun që në e bojtë sukses shumë. Nësë Allah që nga të bëjtë bereqetë shumë dhe të bekuar. Amin. Kur flasim për punët e zemrës dhe regullimin e zemrës dhe të lirësin e zemrës, pra ne kemi folë, kemi thonë, si ndikon namazin e të lirësimin e njëriut, si ndikon agjërimin e të lirësimin, si ndikon leximi i Kuranit, si ndikon lënja me kateve, si ndikon prejrja rrugëve të shejtanit, gjitha këto i kemi marrë si ligjërata. Ndërsa sot, do të futemi direkt edhe në punë dhe themi, që të marim situatën në kontrol, këtë duhet marim në kontrol zemrën. E që të regulohet zemrë, të dlirësohet zemrë, do të thotë se ti do të bësh punë. Zemrë është i puna e tokës. Nëse një njëri do të mbjelli një tokë, që duhet bëj? Puna e parë që duhet bëj në këtë tokë, kush është? Ta pastroj herë. Që ka probleme, duhet i pastroj. Masi e pastron, e punon dhe pastaj
mbjell. Këtë duam bëjmë edhe ne, o vëllezër. Kur flasim për tezkiyetun nefs, si term, në dëlirësimin e njerëzit, ne nënkuptojmë tre gjëra. Nënkuptojmë tre gjëra. Tathiruha min ash-shirki wa ma yatafarra anhu. Të pastrohet zemra nga idhujtaria, shirku, mohimi dhe çdo gjë që del prej saj. Kjo fjala dhe çdo gjë që del prej saj është e rrezikshme faktikisht. Sepse ka një përkufizim interesant për mëkatin në Islam. Çdo mëkat është një lloj shirku. Çdo mëkat është një lloj mohimi. Për këtë arsye ka shumë mëkate në Islam që quhen kufër. Ka shumë mëkate në Islam që quhen kufër. Çdo thot kufër, mohim. Janë quajtur kufër, për shembull, kush më jep një shembull që një mëkat që s'ka të bëj fare me kufrin në Islam quhet është quajtur kufër? Po. Urdhë? Vrasja e muslimanit është quajtur kufër. Çdo thot fjala kufër në fen ton. Mohimi i Zotit. Tani të vrasësh një musliman edhe të morësh shkencën e akides ose të kufrit për kufizimin, s'ka lidhje fare me kufrin. Quhet një gjuna, një mëkat, ku dëgjon etj etj, po që quhet kufër. Shembull tjetër që në Islam për një mëkat që s'ka të bëj fare me kufrin, konceptin e kufrit, që do thot mohimi i Zotit, ose mohimi i pejgamberit, ose mohimi i ditës gjykimit, ose mohimi i Kur'anit, ose mohim i urdhëresa apo ndalesa, s'ka të bëj me mohimin si kufr, ama në Islam është quajtur kufr. Nëse është shumë e thellë, diçka të qartë, lëndja e namazit. Dikush lën namazin, do thosë se s'po bën një punë për punëve të Islamit. Çfarë thon? Është kufër. Pra është quajtur kufër. Ë? Po mirë, mos besimin në anjët këtë bësh me kufër të qartë. Dum vepra që janë quajtur kufër. Për shembull, thotë pejgamberi sa selam. Kush kryen kontakt me bashortën e tij duke qenë me të përmuajshmet ka bër kufër. Ose kush i vjen nga mrapa ka bër kufër. Pra janë gjunafe, ama janë quajtur kufër. Dhe nga kjo kanë thonë dietarët e Islamit, çdo mëkat në vetvete është ngjyrim i kufrit. Ngjyrim, lloj kufri, po nuk është kufri që çit prej feja, kupton? Po me kuptimin që kanë, sepse kufri është mohim. Dhe njeriu kur bën një gjunah tregon një lloj ignorimi dhe një lloj mosmirnjohje ndaj Zotit xhella xhelaluhu. Pa jo kufër me kuptimin që nxjerr një prej feje, po me kuptimin po mohon njeriu në atë moment një të mirë të Zotit. Zoti xhella xhelaluhu ja ka dhënë këtë të mirë dhe ai këtë të mirë të Zotit e mohon dhe quhet kafirun ni'me, ë? Mohusi i të mirave të Zotit. Atëherë, kur flasim për dëlirësim do të thotë të pastrohemi nga mohimi dhe çdo gjë që buron prej tij, që do të thotë ta përkthemi çik më trash. Sa më larg gjunafeve të jesh, aq më i pastër je. Sa më larg gjunafeve, aq më i pastër je. O përlynë me gjunafe do të thotë se je bopis. Mirë. Dy, realizimi e kundërta. Realizimi i tauhidit, i njësimit, i besimit dhe çdo gjë që buron prej tij. Kur themi dhe çdo gjë që buron prej tij, çfarë nuk kupton? Çdo vepër të mirë, çdo punë të mirë, çdo punë e mirë është tauhid. Çdo punë e mirë është iman. Dhe sa më shumë të realizoj njeriu për punëve të mira, aq më shumë çfarë ndodh? Pastrohet, aq më shumë dlirësohet. Pa që do të thotë pastrimi dhe dlirësimi që ka procedurë, duhet më urujt, duhet më pengu, mos më u bë pis. Jo vetëm mos më u bë pis, por edhe duhet më punu, duhet më ushtru. Dhe e treta, zbukurimi
me domethënjet e emrave të Zotit dhe virtytet e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Zbukurimi, ta zbukurosh jetën tate si me domethënjet e emrave të Zotit. Një, dhe e dyta, ta zbukurosh jetën tate me virtytet e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Atëherë, nëse njëri ju arrin jetë këto gjëra që unë i përmenda, sa më shumë të arri për këtyn e gjonave, aq më shumë dresohet, aq më shumë pastrohet, aq më shumë është i mirë, dhe aq më shumë ka arrit atë që Zoti Xhellal Xhelaluhu ka kërku për njëriju në përmjet pejgamberve të Zotit. A është e lehtë kjo punë apo jo? Jo, vallahi, nuk është e lehtë. Kjo punë nuk është e lehtë. Le të shkojmë tek një ngjarje në kohën e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Ju e keni dëgjuar të gjithë, dhe çdo musliman e din se në një moment caktuar të jetës pejgamberit sallallahu alaihi wasallam sprovohet rën ai, familja e tij dhe besimtarët e asaj kohe, dhe mbeti sprov deri sot. Është sprov kjo punë. Sprova e kujt? E pejgamberit sallallahu alaihi wasallam me gruan e tij, me bashortën e tij, me nënën tonë Aishën radiallahu ta'ala anha, Zoti qoftë i kënaqur prej saj. Akuzohet pejgamberi sasem në nderin e tij. Akuzohet nona jonë, nona e besimtarëve në nderin e saj. Dhe situata ka qenë aq e zymt, aq problematike, sa që ranë pre e këti problemi dhe njërës shumë të mirë. Kush e ngriti si problem? Abdullah ibn Ubej ibn Selul. Kush ra pre njërzit më të ngusht të profetit sallallahu alajhi wasallam? Njoni për tyre ishte Hasan ibn Thabit. Kush ishte Hasan ibn Thabit? Kush ishte? Poeti i pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, avokati i pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, poezi. Njeriu i dytë që ran në këtë sprovë të madhe, kush ishte? Mistahu. Mistahu, një afërm i Ebu Bekrit, që Ebu Bekri çdo muaj jepte rrog. Dhe kur u hodh problemi në xhamot dhe në xhami, se u bë problemi më shumë, u qunë tre dëshmitarë dhe thanë, po, e ka bo këtë punë. Një ishte Abdullah ibn Ubej ibn Selul, dy ishte Hasan ibn Thabit, i treti ishte kush? Mistahu. Plët ishte i quë dhe i tjetër, kështë maru puna, ishte gurzu. Situatë të për e rëndë dhe të për e vështirë. Apo jo? Ju e dini për jetimin që ka pas nëna e besimtarëve për kësaj situate. As nuk i haj, as nuk i pihej. Aut kishe qenë një javë që zinte veni, ajo kishe qenë aut fare, vetëm se shifte një ftohje nga pejgamberi sa osem çuditshme, shifte një ftohje nga prindit e saj çuditshme, parshtyetume, dhe ajo nuk dit as i gjo. Dhe mas një javë, një shoqja vjet vet i tregon, dhe ai që radhiyallahu anhu bëhet keq shumë. Dhe pejgamberi sa osem i sprovuar me këtë problem, vetë pejgamberi sasem, dhe isa në një moment i tha, o Aishe, nëse ka ndodhë diçka, pendohu të këzoti, kështë shku puna, e nëse je pastor, Allahu ka për sjell për ty dëshmi që ti je pastor. I tha Aishe, edhe ti tha, edhe ti nuk e priqa për teje këtë gjë, sprove madhe shumë, apo ja, dhe i sa Allahu Xhelal Xhelaluhu zbriti një faqe nga Kurani që lexohet sot, do të lexohet nesër, do të lexohet pas nesër, do të lexohet deri në ditën e gjykimit, që nëna e besimtarëve ka qenë e pastër dhe është e pastër. Radiyallahu ta'ala, Zoti qoftë mbi ta. Ebu Bekri radiyallahu ta'ala, puna e parë që bënë, kush ishte? Mistahut, ja preu rrogën. Se më rëthonë, të majhë me lekë, ti të më akuzësh më ngocën kotë, si që të akuzë e kotë. Ja prej u rogën. Allahu Xhelal Xhelaluhu zbriti një jetë kuranor, ku këshillon e Bubekrin. Tani e Bubekri, a boni mirë ti, apo e boni keqë? E Bubekri. Allah, a boni mirë. Ti japsh lekën e të akuzoj kotë. Për ne, a boni mirë, apo jo? Për ne. Nërsa në sytë Zotit nuk ishte punë e mirë. Ola je e teli ulul fadli minkum o saati. Skap se, thot Zotit, njerëzit në mesin tua që Zotit ju ka thonë mirësi,
që të heqin dorë nga bamirësia ndaj muhaxhirinëve që mund t'i kenë dhe në gjak. S'kam se të heqin dorë. Pra pse ky person boni gabim, boni ra pre o bur, robi bjerë o bur, njeriu në një moment caktuar bjerë pre, mund t'jetë shumë i mirë, mund t'jetë shumë i përkushtuar, në një moment e hum, bjerë pre, bëhet mbrojtës i të kotës. Amo kjo nuk do të thotë se ky njeri i ra, u shumëzu me zero si person. I tha Zotit Xhelel Xhelali Abu Bekrit, e la tu hibbuna an yaghfir Allahu lakum, pse tha nuk doni ju që t'ju fali juve Allahu? Vetëm sa ngjoi Abu Bekri këtë fjalë, çfarë tha? Bela o ja Rabbi, bela. Tha po Zotit, më duhet të më falësh. Çoi në lajm tha Mistaut, që ajo rroga mujore, asistenca mujore do t'i vazhdoj prap. Prit, se unë s'këm dalë tek pjesa jonë. Thot Zotit Xhelel Xhelali Abu. Wa laula fadlullahi alaikum ma zeka minkum min ahad. E mos të ishte mirësia e Zotit ndaj jush, Zot kish pastruar, rregulluar dhe të lirësuar askën nga mesi juaj. Edhe këtu unë du ta nis mësimin tim sot, që ka të bëj me zemrën, që në këtë punë vëlla, po nuk patë suksesin, ndihmën, mbështetjen e Allahut, ke dështuar në bërtham, je i dështuar në origjinë. Duhet ndihma e Zotit o vëllezër, që ti jesi suksesshëm, se kjo nuk është punë e lehtë. Nuk është punë e lehtë. Kjo që ne duam të nisim në këto mësime për Zotin, ju keni mbërta pa, do të vinë mësimet njëra mbas tjetrës. Nuk janë punë të lehta. Do të merresh me smundje vëlla, me shkul diçka nga trupi jot, po nuk është e lehtë për Zotin. E po nuk është ndihma e Zotit dhe suksesi i tij dështon. Laula fadlullahi alaykum wa rahmatuhu ma zaka minkum min ahad. Po mos ishte mirësia e Zotit ndaj jush, nuk do të kish pastruar asnjërin për jush. Dhe pastrimi nga kjo kanë thënë dietar dy gjona, një, kanë thënë pastrimi është me faza dhe me shkallë. Sipas imanit dhe besimit, sa më i mirë të jetë njeriu në iman dhe në besim, aq më i pastër dhe i lirë është. Dhe sa më shumë të ketë probleme njeriu me imanin e tij dhe me besimin e tij, aq edhe i papastër është. Shkojnë bashkë. Kështu çdo njeri që ka pranuar Islamin është ke grupi i të shpëtuarve, i të pastruarve, etjere, etjere. Pastaj, në mesin e muslimanve njerëzit, dalojnë në bazë të besimit të tyre, në bazë të përkushtimit tyre, dhe kjo reflekton pastërtin e tyre dhe të lirësin e tyre. Atëherë, ajeti kuranor, thamë, tregon dy gjëra të rëndësishme, e para, se duhet sukses dhe ndihmë prej Zotit, mos besoti ke mësimet që do të marrim ne. Mos thuajti që dëgjon, duhet gjë këto dhe do të zbatoj gjitha dhe unë do të jem prej të dëlirësuarve, prej mos beso ke vetja jote. Nëse ti beso ke vetja jote, do të mendis edhe herë punën nga fillimi. Kërko prej Zotit Xhelel Xhelalu. Nimin e Zotit Xhelel Xhelalu që të japë sukses. Dhe e dyta, kush është e dyta? Më punu, do të më bësh kaq. Pejgamberi i Zotit, sallallahu alajhi wasallam, interesante, pejgamberi i Zotit s.a.s.m. i lutej Allahut për këtë punë. I thoshte, Allahumma ati nefsi takuaha, wa zekkiha, ente khairu men zekkaha, ente waliyuha, wa maulaha. Gjithmonë pejgamberi i Zotit e ka pasbo këtë dua vëllezër. Thoshte, Allahumma ati nefsi takuaha, o Zot, o Allah, thoshte, më jep mua devotshmërinë që më nevojitet. O Zot, më pastro, më dlirëso, se ti e ai që mund ta bësh këtë punë. Ti e pronari dhe Zoti i zemrës time. Po të bëj drejtori kështu. Allahu xhelel xhelalu. Për kujt po kërkon të këtë punë? Për Allahun xhelel xhelalu. Atë gjëja e parë, ti duhet të kërkosh ndihmë për këtë punë të vështirë, prej kujt? Prej Zotit. Duhet të lutesh Zotit vazhdimisht. Që ti jesh i suksesshëm. Ne me të vërtet po themi me shkull, barrat e këqija, po s'patën imë në Zotit, që ti dalosh njërë ku janë, ti shkullësh, të kesh forcë me i të rejsh, se ti e kupto, e të rejsh dhe të ngellë ndorë, dhe të ngellë barri ndorë, dhe rënja brënda, e rritët prapë, më zhvillohet prapë, s'ke dalë me sukses.
Të të këshia që godasin zemër në njëriut, klasifikohen në disa klasifikime. Ne sot në shalatale do të ndalemi në njërën prej tyre. Por si grupime, goditjesh janë, thot, të këshia të cilat rezikojnë absolutisht jetën e zemrës. Të këshia që rezikojnë errësimin e zemrës, të këshia që kanë bëjnë me epshin brënda njëriut, të këshia që e smurin, dhe të këshia cilat prishin harmonin brënda zemrës. Për gjitha këto ne duhet ndalemi, dhe duhet i trajtojmë, duke bërë atë që ne e thamë sot në fillim këtij mësimi, shkuljen dhe mbjelljen. Shkuljen e aty në gjëra që janë të këqija duhet me shkul, dhe në momentin që i shkulim dhe zemra bëhet e pastër, atëherë duhet mbjellim në të diçka patjetër, se çfarë leverdije ke ti po të kesh një tokë e cila është shumë e mirë, shumë pjellore, po ti e ke lënë djerr. Atë s'ka asnjë lloj leverdije. Atë duhet me mbjell atë. Kam përmendur dietarët e islamit thotë ka prej problemeve që godasin zemrën dhe rrezikojnë esencën e zemrës, bazën e zemrës, siç është kush? Kufri, idhujtaria, syfaqësia, hipokrizia etj. Etj. Dhe ka për këtyre gjëra që godasin zemrën, po jo në atë shkallë, po që tregojnë se ka probleme të mëdha e zemrë, siç është problemi, siç është rasti për shembull i dëshirës për të qenë gjithmonë i pari, si problemi i smirës, i hasedit, e kështu. Ka problemi që godasin zemrën dhe nga këto probleme kuptohet se njeriu nuk reflekton as pak në jetë emrat e Zotit dhe cilësitë e tij. Për një njeri që s'ka mëshirë, tregon se reflekton emrat e Zotit ky apo s'ka ky është i shkëput nga emrat e Zotit. Po çfarë mund të presësh për një njeriu që është i shkëput nga emrat e Zotit? Çfarë mund të presësh për ti? Ka për simulli që kur godasin njeriu, tregojnë se një është absolutisht i shkëputur nga reflektimi i virtyteve të profetit sa ose në jetën e tij. Ne si musliman, e kemi për detyrë të reflektojmë në jetë virtytet e pejgamberit sa ose në momentin që ti shef dikë që s'ka butësin si virtyt, çfarë nuk kupton ti për këtë njeriu? Ti nuk kupton se ky njeriu është i shkëput nga Muhamedi sa ose. Se ky njeriu të kishte lidhje me Muhamedi sa ose, si do të ishte në jetë? Do të ishte shumë i butë. Sepse vetë Muhammed s.a.s. ka qenë shumë i butë në natyrën e ti, sallallahu aleyhi wasallam. Do të nalemi sot, insha Allahu ta'ala, me një problem, që është problemi bazë. Këtu, smune për cilën do të flasmë sot, insha Allahu ta'ala, është ajo që ka të bëj me jetën dhe vdekjen e zemrës. Është ajo smundje për cilën Zoti në Kur'an thotë, inneke la tusmi'ul mauta. O Muhammed, i thotë sallallahu alaihi wasallam, o Muhammed, ti nuk mund të bësh të vdekurit të ngjojnë. Po nuk po të fjalë të vdekurit ke varrezat, o vëllezër. Se s'kina gjunë në herë që profeti i Zotit sallallahu alaihi wasallam ke shku ke varrezat, ti ke të bëj dikujt dave, mas i ka vdek. Apo jo? Zoti këtu kë ka quajtur të vdekur? Aty në që ju punon zemra. Aty në që ju ka vdek zemra, Zoti i ka quajtur të vdekur. Inneke la tusmi'ul mauta. O Muhammed i tha sallallahu alaihi wasallam, ti nuk mund të bësh të vdekurit të dëgjojnë. Që do të një njeri i cili i ka vdek zemra, është vështirë për të udhëzu. Sepse ka njerëz që kanë jetë në zemrat e tyre, kanë shenja jete, mund të flasësh, mund të komunikosh, mund të gjesh hapësira, dhe ka të tjerë cilët absolutisht i kanë mbyllë gjitha dyert e zemrës dhe dritaret e zemrës dhe i kanë thonë jo kësaj pune. Allahu na ruaj. E kjo mbyllje këtyre dyerve dhe dritarëve të zemrës mund të jetë ndonjëherë për shkak të kujt, për shkak vetë njeriu. Mund të ketë arsye të jashtme, po mund të jetë edhe vetë personi. Nëse tek zemra e njeriu mbin njëra prej tre gjonave, do të thotë se s'ka jetë o vëllezër. Do të thotë se duhet më çu në eliminacion këtë zemrën, më kushtu shumë rëndësi me në kokë, që me e gjithë ku është problemi, me e shkull problemin, edhe pastaj në shala zemra do të marrë jetë. Është kufri,
shirku dhe hipokrizia. Nëse një nga këto tre gjona e godet zemrën e njeriut, do thotë se kemi të bëjmë me atak kardiak. Do thotë se kemi të bëjmë me e ka marrë goditje. Është problem shumë i madh. Kufri, mosbesimi. Dhe kur themi kufri, mosbesimi, ajo që shkon në mend për herë të parë që i shkon në mend njeriut kush është? Do thot mosbesimi i Zotit, mosbesimi i Kur'anit, mosbesimi i profetit Muhammed sallallahu alajhi wasallam, mospranimi i botës tjetër. Mirë, po jo vetëm kaq. Ka edhe ca gjëra të tjera që ndoshta njerëzit nuk i kanë parasysh, po faktikisht quhen kufër. Për shembull, mohimi i diçkaje nga feja jon, të qit prej feje. Për shembull, disa gjëra në fenë tonë që quhen gjërat e padiskutueshme, dihet që janë haram. Mohimi i tyre të qit prej feje, se ndoshta dikush nuk e din që ky detaj është prej islamit, thaj, jo, s'është, ky jo në këtë rast, ama gjëra që janë të njohura, vjen dikush dhe thot, alkoholi është halal, nuk ka problem. Edhe prifti e di që alkoholi është haram në islam, jo më muslimonin. Nërmë që kjo varet nga veni ku jeton njëriju, sa dituri ka njëriju në lidhë me fejna, se mund tjetë si rast i Shqipëris, që kujton se s'ka gjo për i teke për shemu. Po, kështu mund të kujtojen? Po, njëriju i Shqipëris nuk mund të gjyko si njëriju Arabi Saudite, apo si njëriju e Egyptit, i cili vazhdimisht ka të gjuar për fejnë, për besimin, etjere, etjere, kjo nuk mund të gjyko si kjo. Prej gjërëve që e nxjerrin njëriju prej feje, është tallja me fejnë dhe me besimin, ose me diçka që ka të bëjë me fejnë dhe me besimin. Që do të thotë njëriju nga njerë mund tjetë në fejë, mund tjetë muslimonë, këtë gjënë, edhe mund të morën lojë, ose mund të vejnë lojë, diçka që ka të bëjë me fejnë, diçka që ka të bëjë me sunetin e pejgamberit ose. E ky shkreti nuk e din se po rrezikon me jetën e zemrës tij. Për këtyre gjonave që quhen kufër dhe mosbesim, është të biesh ndesh në jetë me diçka që bie ndesh me fjalën la ilaha illallah. Ato që njihen në gjuhën e fes me emrin, 10 kundërshtit e fjales la ilaha illallah. Nëse zemra njëjut goditet nga mosbesimi, nga kufri, atëherë rezikohet jeta e zemrës, e në këtë rast o vlezën nuk bëhet fjalë që të flitet për tezkijetu nefs, për dlirësim, për pastrim, për regullim. Këtu bëhet fjalë për çfarë? Jetë vdekje, jetë vdekje. Adhe aparati e bënë pim, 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 a? Dhe pritet, o do të pushoj, o do të filloj pip, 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 e të filloj normalisht pastaj. Nuk ka gjë më të keqe për shëndetin e zemrës njeriu se sa kufri. Për këtë arsye dhe muslimani duhet të jetë shumë i ndriçuar në këtë tematikë. Duhet të jetë shumë i kujdesshëm. Për këtë arsye dhe ne me njerëzit me këtë duhet të merremi. Shkojmë dhe merremi me njerëzit me gjërat e islamit që janë 7-ta apo 8-ta apo 15-ta apo 20-ta. Ndërkohë që nuk u kemi treguar njerëzve se kush është gjëja më e rëndësishme që ato duhet të bëjnë dhe gjëja më e rëndësishme që duhet largohen prej saj. Pse se edhe ne nuk e kemi marrë me rend këtë punë, edhe njerëzve nuk a japim me rend. Se ta kishim marrë në me rend, do të a ipshim dhe njerëzve me rend. Po edhe neve kur na mësun, fillim fare na thonë, namazi bëj këtë, mos bëj këtë, edhe këtë punë ne e bëjmë me tjerët. Se ta kishim thonë neve me rend, edhe ne do të a ipshim njerëzve me rend. Edhe gjë e më rëndësishme është që njëri të mësoj ç'është feja, besimi, dhe çfarë të nxjerr prej feja dhe prej besimit. Normalisht unë nuk do të ndalem këtu sepse nuk është tematika e mësimit tim kjo, po do ta kalojmë domethënë kështu shpejt. Dy rënja në hipokrizi. Çdo të thotë hipokrizi, munafiklik, dyftyrësi, të paraqitet ndryshe nga ç'është. Dhe kjo paraqitje ndryshe nga ç'është është ka dy momente. Paraqitje ndryshe nga ç'është në besim dhe paraqitje ndryshe nga ç'është në vepra. Që do të thotë, në besim bën si musliman pamjet jashtme,
Ama faktikisht s'ka si gjo men ati. Kjo është grada më e lartë. Paqit si musliman, bon si musliman, vjen xhamia, ta gjeron Ramazanin etj. Mirë, po në zemrën e tij ka zero besim, thotë se janë vërteta të gjitha këto, absolutisht prallë. Po pse bën ai këtë punë? Se mund të ketë një interes, se mund të ketë x apo y gjone që ai mendon se ti fitoje dhe kaq. Dhe kemi një lloj tjetër nifaku ose hipokrizie që është hipokrizia e veprave. Që do thotë, jo se është qafir robi për mrena, e bën si musliman jashtë, mirë po bën disa vepra që i shkojnë kësaj kategorie njerëzish. Për shembull, kur flet gënjen, kur premton e thyn premtimin, kur jep besën e thyn besën, mashtron. Amanetin që merr për sipër se çon vend, etj. Faktikisht këto veprime nuk i bën vetëm si një munafik. Mirpo një njeri i cili bën detaje nga këto probleme, ne nuk mund t'i themi se filani është munafik, pse se m'ka rrënë. Themi ky ka i problem nga problemet e munafiklikut, po jose është i tëri, nuk mund të gjykojmë për dikë ne për shkak të një pune që ai bën se është munafik apo nuk është munafik, sepse flasësh për munafiklikun është problemi më të shumë. Sepse në momentin që njëri u merret me munafikët dhe ka harruar veten e vet, kjo është një shenjë se ky njeri nuk është në rregull vet me problemet e munafiklikut. Kur rri merret me njerëz dhe harron veten e vet, sepse njerëzit e mençur gjithmonë kanë ndyshuar në pastërtinë e tyre. Njerëzit e mençur gjithmonë kanë parë veten e tyre me probleme në këtë fushë, që ndoshta në njëri për nesh ato i thon vetes vet tani un këtë problem s'e kam elhamdulillah. Ndërkohë që Omeri i thoshte e Hudhejfes, pash Zotin, a më ka përmend mu pejgamberi ke lista munafikve? Allahu Ekber. Omeri, ke lista munafikve? Pash Zotin i thojte, a më ka përmend mu pejgamberi sasën ke lista munafikve? Që Omeri i ishte thonë, kushe disa herë që i jepër banorëve xhenetit në x rast, i jepër banorëve xhenetit në y rast, i jepër banorëve xhenetit në zeta rast, prapë Omeri i thoshte, ore mos jo mun, ke lista? Që do sa më i pastër të jetë njeriu për hipokrizisë, aq më shumë e shet veten e vet të akuzuar me hipokrizinë. Dhe sa më afër të jetë njeriu hipokrizisë, aq më pastër e shet veten e tij prej saj. Unë mashallah, unë mund të kem shumë gjona, munafik nuk jam. Ja, munafik nuk jam, më kushtoj mashallah, alhamdulillah. Problem. Kur njeriu ka shumë më shumë besim se sa ç'duhet tek vetja e ti. Muslimani, her mas her o vlezën, duhet kontrolloj vetën e ti për të parën dhe për dytën. Vazhdimisht, shifi punët e tuja, shifi veprat e tuja, shifi fjalët e tuja. Ore, ke probleme, ke e para, apo s'ke? Shifi her. Shifi njetin. Pse po i bë punët, si po i bë punët, mos kanë diku gjë krijesat, mos kanë diku gjë gjallesat, i të i bë për hir të Zotit, apo si të i bë për hir të Zotit. Bë kontroll. Ora, kontrolloj vetën tatë për hipokrizinë, kontrolloj vetën tatë, mos beso shumë ke vetë jote. Si thaj, Handhale, radiallahu ta'ala anhu. Një ditë Handhaleja, radiallahu ta'ala anhu, po shkonte tek pejgamberi sa them, edhe ishte shumë i mërzit, edhe e takon kush? Ebu Bekri, tha që, ku përshko, tha Handale? Leja, tha se jam bo munafik, Handaleja, la ilaha illallah. Po pse, tha Ebu Bekri, që dhja modhe, tha po pse? Tha, kur jemi me pejgamberin, sa asem, tha, si kur jemi në gjenet, tha, jemi mirë, sa ti këthejmë shpinën pejgamberin, sa asem, huta, me për gratë, kalamojt e halët e problemet e kudigjonë, e tjere, tjere. Tha Ebu Bekri, po që punë kështë atonë që jemi munafik, tha Ebu Bekri. Hajë, ta shkëm të dy, pa punë, tha. Qa të thotë ty, tha, qa të thotë ty, se të thotë, a kam dhonë këtë problem. E ku shkunde e pejgamberi sa sem, ju ta pejgamberi sa sem, si është punë, e ta. Ose a i rasti tjetër, e dini, së du më të vazhdim gjarin, a i rasti tjetër ishtë një sahabi që zbriti një ajet kuranor, kanë qenë që ditë shumë për Zotin. Kota Allahu nuk i zgjodhi këta njës për qenë dora e parë e islamin.
Zbriti një ajet kuranor, i thotë Zoti Muhammed sallallahu alaihi wasallam, i thotë Zoti xhelel xhelalu, wala tarfa'u aswatakum fawqa sawti rasulillah. A mos i ngrini zërat mbi zërin e pejgamberit. Ka qenë njëri që e kishte zërin e lartë. Sa zbriti ky ajet, u izolu në shtëpi, arrest shtëpie, po ja bën një ajet vetes vet. Sa arrestoi kush? Pejgamberi sa nuk i shpëtonte gjë. Edhe pse mund të ishte njëri i largët, apo po ta kishte skanuar. Dhe ku është filoni, i afërt ka qenë me njerëzit, sallallahu alaihi wasallam. Tha në pejgamberi Zotit, të bo dy javë që s'ka dalë për shpije. Oh, tha, po ka diçka në këtë mes. Se njëri jo normal, duhet dalë për shpije, apo s'duhet dalë për shpije. Normali. O do t'jeti smun, ose do t'ket në i hal tjetër, në i borgë, në i problem, në i hal. Tha pejgamberi shkoni, shifin i qarka vla i uj. Shkoni e vizitojnë atë, tha, unë tha, më bo munafiki, tha. Si mërë e bom rafik, po tha, po pse? Unë tha, sa herë flasë, zoni më shumë i lartë, më i lartë se zoni pejgamberit. Edhe tha, tani tha, të bëj zotin e gjohë me mu, tha se unë më mirë ta mërë në këtë botë para ahiretit. Edhe shkënjë tha me, pa jamër, tha pejgamberit, thuni që nuk është për banorëve xhenemit, thuni dali për shpije. Është në regullë, nuk ka problem, se kjo është e natyrshme. Atë njëri ju vazhdimisht duhet qëfar të i boj kontrol vetës. Së thotë unë e komori mësim 93-shin për të uhidin, e në jam njërë. Shive herë, kontroloj punët, bëherë mas herë kontrol. Edhe për munafiklikun, për hipokrizin, për dyftyrësin, shive vetën të atë ku je, ku si je, iman premtimet, si iman premtimet, gënjen, shive kundët uja. Ka njërë si din vetëm me premtu. Do thotë në nërë ka përshillim politikanët. Unë nuk i fusë farë në listë, ato se si në mesin tonë. Më të në prejnesh. Përveç në njënit që mund të falët, mund të jetë muslimon për të inë, po flasë shumë përgjithsi. E treta, që ka të bëjt gjithashtu me këtë pikë, tematikë është pastrimi i njeriut nga bidati. Që është bidati? Të bësh diçka në fe, kusht, shifë sa bukur, të bësh diçka në fe që nuk e ka bërë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam. Ky është kushti, o vëllezër. Kush është kushti? Të jetë në fe. Si më të thash me vlutë bidat, apo ti hyp në avion apo jo? Po hyp në avion. Po dhe pejgamberi tha s'ka hyp në avion. Për të mos u përballë me të tillë njerëz, thuaj që është në fillim, kam për qëllim në fe. Nuk kam për qëllim në jetë. Bidat, diçka që nuk është bërë në fe nga pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, si mënyrë adhurimi dhe përkushtimi ndaj Zotit. Dhe që një gjë duhet të quhet bidat, është dhe i kusht tjetër shumë i rëndësishëm, është që mos tjetë për këtë çështje që e bën dikush një fetva e dietarëve të ehlisunetit që e lejon një gjë të tillë. Se kush ka marrë një fetva për këtë punë, nuk mund ta akuzosh për bidatçi. Pse? Sepse akuzimi i tij për bidatçi i bjerë që ti faktikisht nuk e akuzon këtë person, por ka akuzu kë atë alimin që e ka dhënë këtë fetva për këtë punë. Atëherë duhet të jetë çështje feje për të cilën nuk ka argument nga pejgamberi sallallahu alajhi wasallam. Një, dhe e dyta, nuk duhet ketë fetva për këtë punë nga dietarët e konfirmuar të ehli sunetit. Sepse dikush ka marrë fetva në Ibn Bazit për këtë punë, ka marrë fetva në Ibn Temijes për këtë punë, ka marrë fetva në Imam Shafiut për këtë punë, ka marrë fetva në Ebu Hanifes për këtë punë. S'mund ta akuzosh. Sepse nëse ti akuzon muslimanin për këtë punë, i bjerë që ka akuzuar kë atë që ja ka dhënë fetva në parë për këtë problem. E ne duhet jemi të edukuar me dietarët e helusionetit. Atër bëhet fjalë për ato bidatët që janë bidatët qarta. E katërta që ka të bëjë me temën e sot me gjithashtu, sa kohë. Alhamdulillah. E katërta që edhe kjo është shumë e rëndësishme, ruajtja e vetes tate, ruajtja, ti duhet ruash nga rënja në një nga grupet e devijuar atë më poshtme që kanë filluar qysh në shekullin e parë të islamit. Devijimi. Janë 6 grupe. Këto grupe janë të ndarë në 12 edhe dalin gjithsej përfundimi sa del 72. Si ka thonë me më sasem,
Ky ummet do të ndahet në sa? 72, në 73 grupe. 72 tha, në zjarë e një do të jetë në xhenet. Këto 72-shi, ky 72-shi, shkon në këtë formë. Kemi 6, shumëzim për 12, gjithë se cila, del 72 fiks. Normalisht që kalibrat veçanë vetëm për këtë punë që merren me këtë problematikë. E rëndësishme, muslimani duhet ruhet, tham, nga mosbesimi, i dhujtaria dhe ngjyrimet e mosbesimit, kufrit, duhet ruhet muslimani nga hipokrizia, dyftyrësia dhe ngjyrimet, llojet e saj, duhet ruhet muslimani, tham, nga bidatet, sidomos kur bëhet fjalë për bidate në besim, se edhe vetë bidatet klasifikon, nuk është këtu mësim për të marrë mësim ç'është bidati, apo jo? Kush është përkthimi më i bukur i fjalës bidat? Ha? Ha? Sajes. Sajes është përkthimi më i bukur. Sepse i bjerë që edhe këj mikrofoni të jetë bidat pastaj. Sajes anë fe. Sa bukur, ha? Sajes. Jo risi, shpikë, jo, sajes, Allah. Ke sa ju, orë zotni. Ke sa ju në fe. Ke sa ju në fe, diçka që nuk është prej fes. Atëherë tham, tre. E katërta duhet më urujt muslimonin nga një nga këto pikat kulminante të devijacionit, që ka thënë Shejkhul Islam Tejmije. Nuk quhet njeri u bidatçi, vetëm se nëse ka rënë në njërin për këtyre gjërave. E Ibn Tejmija se pasa njoft mirë me menhexhin. Dhe të shkoj këtë anej nga sharra, mori të samësime Ibn Tejmija për menhexhin, së pasa ditë gjo nga menhexhi Ibn Tejmija. Atëherë këto janë, që do i përmenu në tani, janë grupet, ose si me thënë ato, si ta themi këshu, pikat kryesore, ose bazat e devijimit, që janë 6 grupime kryesore. 1. El irgja. Çdo thot el irgja, një grup i madh i devijuar, që thot, a beso me zemër, jenë regull, jesë si Gjibrili, edhe po zbonë as i gjo. Si Ebu Bekri je, si jem si Ebu Bekri. Hiq më thot, edhe po zbonë as i gjo, a ke besimin zemër? Po e patë besimin zemër, thot në njëri, po i bjerë që gjithë shqiptarët me që jenë mërgje. Shqiptarë që zvinë gjami gjithë në mërgje. Thot, une, e si e ka vimë, më duf zotë më farë të ti. Ti fale shkot. Shë që i bjerë që gjithë të tjenë mërgje. Pa është një grupimi madhë, ata që thonë njëri ju skanevo, njëri ju duhet punoj, thonë to, po nuk është kusht me punu. Edhe pas punoj, a e ke me zemër në regull, a e ke tullë mrena, po e patë e tullë, ose blok betoni mrena këtu, jenë regull. Këtë quen mërgje. Grupi rrezikshëm, grupimi rrezikshëm, Allahu na ruaj. Dhe fatkeqësisht ka edhe prej njerëzve që kthehen nga studimet me këtë lloj besimi. Allahu na ruaj. Fanë dhe muslimani duhet të jetë kujdesshëm prej kujt e merr fen. 2. At-tashayyu. Çdo thotë tashayyu, rënja në shiizëm. Shiizmi ka një problem shumë të madh. Ata vetë si identifikohen në thjesht dumë familjen e profetit sallallahu alajhi wasallam. Apo jo, kësht, kush këthemi në shiit, ku në shkon menja? Ehli bejti, për ehli bejtin, Aliju, Hasani, Hoseini, Fatimia, e ku dijonë e tjetë? Për Zotin s'kan lidhje. E kanë përdor ehli bejtin, si mburoj, që mëslimon e shkret, thonë, për që problemi, ka arbur, se e du në Alijon fort, për le ta du në Alijon fort, e dashën Hoseinin fort, për le ta du në arbur, ja, vallaj, bilaj, për Zotin, ne e du në Alijon më shumë se sa ata, radiallahu anhu, ne e du në Hoseinin më shumë se sa ata, ne e du në Hasenin më shumë se sa ata, ne e du në Fatimen, radiallahu ta'ala në më shumë se sa ata, hubbu sahabeti kulluhum li medhebun, wa me vëddetu lë kurbabi hajët e wassalu. Dashuria për sahabët është medhhebi ynë. Ndërsa dashuria për ehli bejtin për ne është më mira, më e mirë për të lidhë me Zotin. Absolutisht. Nëse ne i dum sahabët gjithë, ehli bejtin e dum,
më shumë se sahabët, se pejgamberi kur ka dhënë shpirt, ndër amanetet që ka thënë, kujdes me librin e Zotit dhe familjen time. Është amaneti pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. Po këta njerëz e kanë përdorur termin ehli bejt, familja e pejgamberit, për çfarë? Për t'i gjujt islamit me thik mas shpine. Atë që i kanë bërë shiitët islamit, se ja kanë bërë as krishterët, as hebrejt. Dhe normalisht shiitët janë pastaj brenda tyre të klasifikuar në grupime të ndryshme, dhe normalisht në top list që ndronë kush rafidit, alevit, safevit. 1 milion muslimon janë vranë Bagdad për i dite, për shkak të kujt? Ministrit safevi në khalifatin islam. E din historinë e tatarëve, se si janë fut në Bagdad. Ministri, e ka bërë kurthin, ministri safevi, 1 milion njerëz. Shifë sot në Siri, ka shku numri 130.000 njerëz. Prej tyne. Khalifati Osmanli, problemet më të mëdhaja i ka pas gjithmonë prej safeujve, prej Iranit, sotëm. Dhe fatkeqësisht janë futur në Shqipëri fuqishëm. Janë futur në Kosovë fuqishëm. Me emrat bukur, me termat bukur, duke mashtru njerëzit dhe duke mashtru ata njerëz prej ehli sunetit që mashtron me emrin Kurani, që mashtron me emra kështu islam për gjithshëm e kështu gjonësh. Kanë faqen internet, kanë punë në internet, punojnë, kanë pare, kanë strategji, dhe normalisht që perëndimi është shumë i hapur ndaj tyre, sepse i intereson perëndimit një islam që nuk është islam, që të shitet për islam. Mos shifti sot u bo nomi. Të më abete si kur po bëhet nomi, plasin nga momentin, moment, gjitha janë pjesë strategjisë. Se ka për muslimonit që besojnë se Ahmedinejadi, mashallah, ai, këtë të ashtu këta Izraelin, në faqja dhe jodë. Problemi i tretë është problemi i havarijgjëve. Havarijgjët e në ata cilët degraduan dhe devijuan nga feja dhe besimi sepse i shkëputën argumentet. Ke pati njërë që i këpusin argumentet për gjysë? Merë ata jetë që dojë. Kaq është feja për të kjoja jetë. Ore, ke edhe ajetin tjetër. Kaq. Nga gjitha hadithet e pejgamberit, po tre hadithe, thotë, ja, ka thënë pejgamberi sasem. Transmeton Buhariu. Por zotni, po ka dhe 415 hadithe tjera për këtë punë. Ja, ku është hadithi? I përzgjodhën argumentet e fesë në atë mënyrë se që arritën ta trajtojnë veten e tyre më të devotshëm se sa kush sahabët. Edhe është për të habit një fjalë. Namazi i tyre, thotë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, agjërimi i tyre të bën ty që kur ta shofësh duket vetja hipokrit. Duket vetja, ore, kush jam unë? Kush unë jam kot më në. Loti kaq më nga, kaq pika lotit. Gjithë ju dalin lotët, këtu aty në ju dalin kënejmër, vla. Shumë me presion. Për Zotin. Njën lala në hutbe të gjumas, dhe të kush e bak të është qafir. Edhe lotët, vini. Për që duk të lotër mërdi. Këno që të i po qafira, mësliman. Trofshin lotët të. Trofë namazin natës. Së mduhet fare. Për Zotin nuk më duhet fare. A i namaz e ato lot, nuk më duken. Po, kështu thot ti, po populli shkret, populli aty, ke lotët, ke këto gjonët, thot, a, kështu që e ka punë, kështu që e ka vërtet. Katër, i atizali, Mu'tezilet. Kush ka qenë problemi Mu'tezilve? Përdorën shumë logjikën në fe. Astaghfirullah, po pse njëu në fe si duhet të ecë kështu? Si budall. S'do të përdorë logjikën jo për Zotin. Një njeri i cili në fe nuk përdor logjikën, s'e kupton dot fen.
Po problemi është se Mu'tazilët, kur i renditën referencat e fesë tanë, një, logjika, dy, Kurani, tre, Suneti. Ja mërë zotni, duhet me thonë një, Kurani, dy, Suneti, tre, Ixhmaji i selefëve, katër, menja dhe logjika. Dakord, mulla? E kemi në listë. Po nuk mund të qizim para Zotit, as para pejgamberit, sallallahu alajhi wasallam, as për para Ixhmajit të selefëve. Pra ka renditje puna. Pra e tepruan në interpretimin e fesë. Për çdo gjë, jo se do të thotë kështu. Jo se nuk është kështu, po do të thotë kështu edhe e zbehen fen dhe besimin. Sa u bën 4, 5, Xhebri, ose Xhebrije. Xhebrit janë ata cilët thonë, robi s'ka si gjon dorë, ja ka shkruajt Zoti, edhe. Ja ka shkruajt Zoti, dhe çdo gjë, ti kot lodhësh, kot punon, kot falësh, ja ka shkruajt, është mylla e mëmbet. Dhe çdo gjë ja lejnë Zotit. Po ne, nuk e kemi ne këtë besim. Edhe ne kemi këtë besim. Po çfarë themi ne? Ora, çdo gjë ka shkruajt Zoti. Po Zoti ka shkruajt në bazë të kujt? Dije se çfarë do të bëjmë ne? A dhe, pse i solli Zoti pejgamberin në tokë? Pse i solli librat? Pse ka gjykim? Pse ka xhenet? Pse ka xhenem? Do të thonë se një është koshien dhe me vullnet lirë për balë çdo gjë e gjithmonë. Dhe grupi i fundit, që është ekstremi i këtyre, kush kaderit. Ata cilët thënë, jo, mërë vla, çdo gjë e bëjmë vetë. Bile edhe Zoti e mërë veshë, masi e bëjmë ne. Ekstrem komplet. Ate këtojnë 6 grupet, bazë, në të cilat njeriu nëse bie në njërin prej tyre do thotë se ka devijuar me të vërtet dhe meriton që të quhet bidatçi. Atëherë muslimani duhet ruhet nga e para, nga e dyta dhe nga kjo që është e treta. Normalisht si vjen ruajtja e njeriu, duke studiuar, duke lexuar, duke ndërtuar në përmësime etj. Tek hoxhallarët që janë kompetent për këtë punë, edhe njeriu kështu e ruan veten e tij. Pra duke lexu, duke studiu, duke u kthy tek fjalët e dietarëve, duke u kthy vazhdimisht librave, vazhdimisht duke i marr mësimet në mënyrë që ta ruaj veten e tij, sepse këto grupime asnjëherë nuk të dalin ty me emra. Ky është problemi këtu në grupimeve. Madje edhe shiiti më i çuditshëm thotë unë jam musliman. Nuk ta thot kur që është shiit, sepse e di që ti e ke alergji. Edhe ai që është xhawarij apo si puna e tyne, nuk thotë që unë më havarisht, si pjeshe ti të ushë që e ka i keqi. Thotë, jarë, mendi, ka thonë Allah, ka thonë për jam mirë. Qa thotë i djetarë, nuk da, jenë vetë tjepa, që djetarë, nuk da, vetë, nuk da, vetë, direkt, Kurani, Suneti. Që është ke punë? Ne si adhurojmë djetarët, ma shallah, të ujdi pasë. Ne si adhurojmë djetarët, Allah. Ne jina, subhanallah, ehli Sunet. Ka thonë Allah, ka thonë për jam mirë. Po pse me 4 vjetë shkollë që i bonin me dineti, s'ke më nevoj për këta tjerët, mashallah. Me 4 vjetë me dine, pa të kishe boja 20 vjetë kjo. Kjo do të dhe unë jam Ibn Tejmija. Tregon njoni për këtyne qunave. Tha, po bojshë ma bet me njoni për këtyne që fluturojnë. E tha, kujtë një për i thashtë të këti. A e di me këtë bashkë ta, apo jo? Ha, e tha, unë tha, Ibn Tejmija i Shqipërisë. Për Zotin. Përse kri jepi përgjigje të bukur. Po ti tha, di me këtë bësh, hajta, me Ahmed ibn Hanbelin, tha. Allahu naru. Atëherë, ruajtja e zemrës nga mosbesimi dhe ngjyrat e mosbesimit. Ruajtja e zemrës nga dyftyrësia dhe ngjyrat e dyftyrësisë. Ruajtja e zemrës nga bidati dhe rënja nga këto. Atëherë ja vlen që me morë mësimin e arshëm të djelen tjetër. Po unë të djelen e arshëm nuk do t'jem. Javën e arshëm, unë të gjithë javën nuk do t'jem, se do t'jem në Arabin Saudite në Medine, kështu që inshallah të ala mësimet, asë gjumën nuk do t'jem, pra kështu që i bje që unë do të kthehem ditë në ejtë në Tiranë. Kështu që këtë javë komplet e keni pushim, edhe javën tjetër e keni pushim. Në inshallah tala do të flasim në një prej hoxhallarëve që të kombinojmë ditët e mësimit, po për çdo gjë ju do të njoftonim
përpara inshallah taala. E rëndësishme. Pra nëse jemi të ruajtur nga këto probleme që folëm sot, do më thonë se jemi përgatit për të marr mësimin e parë, që është punë pastaj. Deri tani ishim në teori. Nëse kemi shpëtuar për një nga këtyre problemeve, dhe shpresoj për Zotit që të gjithë vëllezërit dhe motrat që janë këtu në mesin ton kanë shpëtuar për këtyre problemeve, kështu shpresojmë për Allahu, xhel xhelaluhu. Atëherë ja vlen, futemi, domethënë i bjerë që mësimin e radhës, pra jo të dielën, po diel, jo të dielën që vjen dielën tjetër, ne do të futemi direkt në një problem që o vëllezër ne kemi të gjithë. Shkulja nga vetët tona e rias. Do të merremi me rian dy mësime. Një mësim ç'është, dhe mësimi i dytë që është shumë më interesant sa ai se ç'është, ç'është si biem ne në këtë problem. Si bjerë njëriju. Po nuk e thash pra shqipse, po dojsh e përkëthesha vetu. Mirë, lusë Allahun që të na fali dhe të na mshiroj të gjithë dhe pa përjashtim. Lusë Zotin e madhë që të na i pastroj zemrat, lusë Zotin që të na të lirësoj, lusë Allahun që të na bëjt të mirë me Zotin dhe të mirë, me vetët tona dhe të mirë me njerëzit. Lusë Allahun që të jemi të mirë, tamam të mirë, të pastër, të dlirë. Subhanak Allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Bismillah, alhamdulillah, wa salatu wa salamu ala rasulillahi wa ba'd. Me emrin e Allahut, gjithë mëshirshëm, mëshiruesit, falënderojmë Zotin xhel xhelalu, mirësitë dhe bekimet e Zotit qofshin me Muhamedit sallallahu alaihi wasallam dhe mbi të gjithë besimtarët dhe besimtarët që ndjekin dhe pasojnë rrugën e tij deri në ditën e gjykimit. Le të kthehemi edhe një herë tek ajeti që ne lexuam ose tham sot edhe ajetin e ngjarjes së kujt e Abubekrit, Mistahut, problemit Aishës radhiyallahu anha që e patën akuzuar. Njëri prej dietarëve të Islamit ndalet në këtë ajet në Kur'anor që ne tham fillim në të surës Nur, ku flet Zoti për pastrimin e shpirtit. Thot në këtë ajet Zoti ka përmend, për këtë arsye pa e shfrytëzoj këtë kohë fjalë. Thot në këtë ajet Zoti ka përmend 5 gjona që tregojnë se njëri është i pastër në shpirt dhe në zemër apo jo. I shofim, ja vlen me i pa. Thot, një e para, 5 gjona, që të regojnë je i pastër ti, apo nuk je. Në ajetin që fletë për tezkijen, që ne lexuam sot, që lexuam fillim mësimit. 5 gjona, shumë interesant, o vëllezër. Një thot, e para, ai një që është i pastër në zemrë dhe në shpirt, ai vazhdimisht nuk e menon këtë gjo për vete, për këtë arsye gjithmonë i lutet Zotit, o Allah, ma jep, pastro, më dlirëso. Shenja e parë. Shenja e dytë, nuk ka pastrim, dlirësim, në qofë se njëri nuk është falës dhe tolerant. A kishte më të pastër se sa Abu Bekri, o vëllezër? Kishte më të pastër se sa Abu Bekri? S'kishte. A më Zotë i tha që, o Abu Bekër, që do të bësh? Do të falsh? Ate nuk mund t'jesh i pastër, po nuk dite me fal. Po për Zotin, ate që i boni Mistahu e Abu Bekërit, ne në i tjetër me naboj i gjo tjetër, si flasim 3 vjetë i gjysë. Ma bet tjetër që s'ka lidhja, as me nërë, as me pasuni, as me i gjo, e mi t'gashëm, as me i fol me goj, se ma boni prej note, mi njëroj, e ku t'i gjo në tjetër tjetër. A e Bubekrit i akuzoi gocën, dhe zhe iku goca, i akuzoi më më. E me gjitha të e Bubekrit që aboni? Fali. Dë. Tre. Mos pasimi i shejtanit mallkuar.
mos pasimi i hapave të djallit. Nuk tha Zoti mos pasimi i djallit. Po çfarë tha? Hapave. Shenja e tretë, mos pasimi i djallit. Shenja e katërt, mbajtja e gjuhës. Mbajtja e gjuhës. Çfarë ju tha Zoti në Kur'an këtyre njerëzve që u përzin në kohën për problemin fjalë? Çfarë tha Zoti? Ju tha duhet thosh gjëja e parë, kjo është pifje. Gjëja e parë që do të thosh kjo është pifje, pse se origjina është muslimani është problem apo jo problem? Origjina është muslimani është i pastër. Dhe në momentin më të parë që vjen një lajm të shpreh Allah, ku je? Oh, prit, oh, jo, mos bëjmë pjesë të gibetit, thashë themit, përgojim lera valla. Mos ma thuj. Se edhe po heshte, bësh pjesë. Edhe po heshte të ngel. Edhe e tregoti më tha njoni, thoma që ky njoni ishte kështu. Ky sigurt fare. Më tha njoni, ti ç'ke bë filone apo? Ti këtu ke botë probleme. Të tha njoni, njoni nuk u përmend fare, e ti që kishte bo filoni, e bonet sigur fare. Atër majtja e gjuhës, o vleze, nuk mund thuar për një që është i pastër, qofse s'man gjuhën e ti. Dhe e katërta, mos përhapja e të keqes, e pesta, pes gjonë e më përmend a jetë, mos përhapja e të keqes. E zojnë mërë burë, sa është bojë mua beti i keqi, i problem. Ti, ose përhap të keqë. Përhapja të keqës e ambienton të keqën, e mëson të keqën, e bën normalit të keqën. Shë muslimoni, mëse nëdhë dhe qka, mërëve që shqirëbove, ha? Përhe mërë shqirëbove, e bonë këto, pëse duhet bonë më da këto më bete? Ska pëse? Ne nuk duhet jemi përhapës të keqës. Edhe nëse ka nëdhë dhe qka, munojmë ta myllim, se sikur po e ambientojmë, sikur po e reklamojmë, sikur po i japim vlerë. Atëherë në këtë ajet janë përmend këto 5 shenja ose si themi 5 cilësi që një që është i pastër shpirtin e zemrës nuk i ka. Lutë Allahun që të na falë edhe të na mëshirojë të gjithëve pa përjashtim. Lutë Allahun xhelal xhelaluhu që të na bëjë të gjithëve dobi me këto që kemi thonë. E këto që kemi thonë mos tjenë argument kërë në nesh ditën kërë të takim Zotin Gjelle Gjelaluhu. Subhanak Allahumma bihamdik, neshedu en la ilaha illa ente, nestaghfiruke wa atubu ilejk. Allahu yushrif left.